Jam një grua e martume, i kam dy djem të burrit. Kur u martova me të, ai tregoi që i ka dy djem. Edhe unë e pranova me një arsye se isha ndame e që s'kisha fmi. Edhe i thash, unë kam i t'i këqyrë fmit si kur t'jen t'mi. Historia jem është më ndryshe se tjerat. Ndosha e dukët pak e çuditshme, mirë po besoni në Zot që veç e vërteta kanë të. Jam një grua e martume, i kam dy djem të burrit. Kur u martova me të, ai tregoi që i ka dy djem. Edhe unë e pranova me një arsye se isha ndame e që s'kisha fmi. Edhe i thash, unë kam i t'i këqyrë fmit si kur t'jen t'mit. Edhe për një kotë shkurt u martuam. Pas martesës, fëmit i qojsha në shkollë në për trajnime edhe ku kishin nevoj. E pata vendos jetën tem më kushtu këtyne dy jetimave. Mrenda një viti, mbeta shtatzan, deshti zoti, mbas 20 viteve të bana nan. Mirë po, as njëherë se mendojsha që kam e lind. Se fëmit e burit i dojsha dhe prapi du një jetë, si kur fëmit e mi më kanë. Kur mur vesh burri që jam shtatzan, veç se deshti me hangër dhamt. Menzi që e përbalova ato muj, sidomos kur më tha mjeku që e ki vajz. Ai u qmend më tha, basi të lindish, ki me shku te baba jot. Besoni që nuk e di qyshu zhvillua i fmi në park. Tan kohën kam pas stres, tan kohën jam kanë e maltretume, po deshti zoti e linda qikën. Se nuk më kam tërgu të familja jem, kretën veti e kam majt, edhe fmit kur e shifshin babën e vet që me maltretojke, ata ma bojshin le se kështu ka bo edhe me mamin. Besoni që jam shumë keq, linda vajzen e filluan maltretimet hala ma shumë, jetoj me një dhomë 2-3, besoni në zot që qika më flen në tokë. I tham burit, bandi qka drejtom me na i shpi a me uzgjanu. A i bile nuk om ninë se qka thamë, por veç më thot, më shile gojen. Valla bila jam shumë rand, arrijet me një dhomë me dy djem e me një vajzë, ku hala qika jam se din qysho me fjetë në krevat. Më flenë qika me një djebë që 2 vjetë, më fani se kjo histori mos t'ju habitë. Naher me nona me lanë e me dalë, po s'kam zgjidhje, s'kam shpi, s'kam kurgja. Veç të zoti jam lidhë, zdi qka me ba, ju kisha lutë një jeri që këqyrë fmit e burit njetë si e jamja, valla bila e meriton pi burit që kaq maltretima. Kaldoni dikush që din ma mirë, a jam gabim se ky me familjen e vetë nuk ka raportet mira edhe me gjuhët mu. Letë me ndimon dikush me na i këshil se shumë keq jam. Dita ditës veç jam keq e ma keq, e luti zotin them për qikën tem të më ndimoj. Se kam prit me mal të madh e nuk kam dit që s'kam e pas ko me këqyr pi stresit e pi maltretimeve. Këtë dhomë e mjerume më fani se u shprejta shumë rand, po besoni që shpirti përdon me mdal bicikleti, se burri ku nuk të respekton është gjaja maj keqen bot. Ju lutë nga tregoni a me net në këtë njeri a qka me ba. Veç s'kam shpi temën se në vend kisha dal e kisha jetu me fmit. Më falin shumë, ju respektoj për këtë faqe.